Shpresojmë që do të tërheqim investime tuaja direkte, shpresojmë që do të luftojmë ekonominë jo formale. Fatkeqësia ndoshta nuk është, pse pjesa më e madhe e mjeteve të planifikuara të buxhetit për vitin 2016 do të shkojnë në ndërtimin e infrastrukturës. Fatkeqësia është pse kemi buxhet kaq të vogël edhe 16 vite pas lirimit, ndërsa janë drejtuesit vetë institucioneve që janë përgjegjëse për mbetjen e tyrave të administratës tatimore të doganës, që vetë thonë publikisht që ndoshta informaliteti në Kosovë sillet në një norm 30-35-40% që kjo në një farë mënyre mu personalisht më bënd besoj që ata e dinë se ku ndodhet informaliteti, me gjithatë nuk mirën masat e nevojshme ose nuk ka një vëllet politik për mështemi për qëranjosin me qenë se ekonomi jo formali ka edhe në shtetet më të zhvilluar, me sisteme shumë më të zhvilluar atë kontrolit e në bikëshyres, po s'paku për reduktimin e kësaj norme ka së të lartë informalitetit.